Bota po i kthehet normalitetit dhe të njëjtën gjë po e bën edhe vendi ynë, por tani në kohën që epidemia është vendosur nën kontroll, nuk do të thotë që virusi është zhdukur. Ai është prezent dhe ne duhet të mësohemi të jetojmë me të. Kështu deklaroi gjatë një konference për shtyp që u mba gjatë ditës së sotme kryetari i LSDM-s Dega Negostivar, Dragolub Filipovski. Ai me këtë rast apeloi që betejën me virusin ta vazhdojmë së bashku, duke respektuar masat për mbrojtje të shëndetit personal dhe atij publik. Naše to novo sekundnevje, naši nov način na funkcioniranje, podrazbira nose një... Për diçmëria jon, mënyra jon e re e funksionimit, nënkupton mbajtje të pajisjeve mbrojtse, si dhe respektim të distancës. Punëtorët shëndetësor nuk mundën vetëm, vetëm në përmjet të respektimit të rekomandimeve, ne mund t'i ndihmojmë ata, të mbrojmë shëndetin ton dhe të parandalojmë për hapjen e virusit. Realiteti i ri nënkupton se do të vijojmë të kryejmë obligimet e përditshme konform masave mbrojtse. Ai nënvizoi se duke respektuar masat mbrojtse, mund të organizojnë edhe zgjedhje të sigurta. Novata normalno znači organiziranje në izboren proces soglasno zdravstvenite protokoli propishen jo nadleshnit instituci. Realiteti i ri nënkupton edhe organizim të procesit zgjedhor, duke respektuar protokollet shëndetësore të vendosura të institucioneve kompetente. Zgjedhjet mund të organizohen dhe të jenë 100% të sigurta për qytetarët, për shëndetin e tyre dhe për të gjithë pjesëmarrësit në këtë proces, por vetëm nëse të gjithë pjesëmarrësit i respektojnë protokollet. Ashtu siç do t'i kryejmë obligimet e përditshme nën masa mbrojtse, do të mund edhe të votojmë në ditën e zgjedhjeve, dhe të mundësojmë kuvent funksional dhe qeveri të re. Institucionet kanë kapacitet që në ditën e zgjedhjeve të sigurojnë të gjitha masat preventive për mbrojtje të votuazve dhe të gjithë pjesëmarrësit në procesin zgjedhor. Partitë politike kanë për obligim të bëjnë kampanja të kujdesshme, pa tubime masive dhe duke respektuar të gjitha masat mbrojtse. Në fund të kësaj konference, kryetari Degës së LSDM-s Negostivar tha se institucionet funksionale janë të domosdoshme për ekonominë e vendit, ndërsa shëndeti dhe mirëqenia e qytetarëve janë më së të rëndësishme.